Vlezër të ndërruam, si ta ruash personalitetin islam në jetën tënde? Dhe si formohet personaliteti i njeriut i shnosh për me jetu në sistem më të shëndosh me librin e Allahut, me Kur'anin dhe me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj kjo është tema që kam përgatitur për ju. Fillimisht do startoj me një hadith të pejgamberit alaihi salam se personaliteti i njerëzve nuk ndërtohet prej jashtë. Personaliteti i njerëzve islam ndërtohet nga thellësia e zemrës dhe shpirtit të pastër. Prandaj do të përmendem një hadith të pejgamberit alaihi salam që e kemi ndëgjuar disa herë, por do të mundohemi me komentu me situatën dhe gjendjen e muslimanëve sot se ku është raporti i muslimanëve në praktikimin e këtij hadithi. Thotë Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: "Ittaqillaha haythuma kunt." Ke frik Zotin, ke frik respekt Allahun kudo që të jesh. "Wattabi' sayyata al-hasana tamhuha." Dhe pasoje mbas çdo vepre të keqe, bënë një vepër të mirë, se ajo i shlyen veprat e këqija. "Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Dhe sillu mirë. Kuptimi i gjani këtij hadithi të Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam është të jap mesazh. Tre elemente i ka. E para, të parën të regon në mbrënsien tanë dhe shpirtin tanë, me pas frikë respekt me kryusin tanë dhe vazhdimisht, ku do t'jesh. Edhe ku shdon me pas personalitet, që mos mi oharu emën e atina, sukur pengamberit sallallahu alaihi wasallam dhe shokve ti, kjo është kodi kryesor për me ngrit personalitetin, frikë respektin dhe Allahot. Shumë njerëzve i harrohet emni, mazdekjes, njerë që kanë frikë respekt dhe mazdekjes tyre përmendat emrat. Ne e përmendim Ibn Tejmijen, e përmendim Ibn Kajimin, e përmendim Omerin radiallahu anhu, e përmendim Rasulullahin sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e kiametit, për shka se këta burra kanë pas frikë Allahun vazhdimisht. Ka qenë vetë pejgamberi Allahut, ka pas frikë respekt. Ka shku në shpellën, kur i ka zbrit vahje, po çka ka pas frik Allahun, ka qenë me ushtri, ka pas frik Allahun, ka qenë kundër superfuqive të asoj kohës me ushtrinë e vet, ka pas frik respekt Allahun. Prandaj Resulullahi alayhis salam është prej gjithë krijesave njeriu i cili ka pas frik respekt Allahun. Prandaj baza kryesor për ta mbrojtë njeriu personalitetin e tij starton jo prej jashtë, por prej brenda, duke e pas në shpirtin dhe zemrën e tij. Fjala ittaqila haythuma kunt është formul e gjanë, se disa njerës kanë frigë Allahun veç kur t'ja përmendsh frigën e Zotit, veç kur t'ja përmendsh natën e vorit, veç kur t'ja përmendsh vdekjen, jo, vdekjen ose frigë respektin dhe Allahut, njeri ju duhet me pas vazhdimish, bashkë kur ka shumë të mira që atëherë duhet me pas frigë respekt Zotin. Për fatë keq, shumë musliman kanë frigë Zotin në momentet vështira, kur është kur ka telashe, kur ka lufta, kur ka vetimet mdhaja, i përmend Allahun, i ban dhikër Allahut, ndërsa kur është në paq dhe kur ka të mira, e haron Allahun azza wa jalla. Prandaj, Ibn Mesudi radiallahu anhu ka thonë, qka është ittaqillaha haqqa tuqatihi, me pas frig Allahun, me haka, me bot kuptim në gjon, do në thot e njuta a faloj usa. Për me vërtetu këtë frig e respekt, edhe me ngrit personalitetin në tëndë, qka duhesh me bo, duhet en ju tha me bë itat rrugën e pejgamberit Allahut azza wa jall Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, me ndjek rrugën e Kuranit dhe Sunetit, do thot me bë itat dhe mos me bë gjuna. E dyta, wa yudhkara fala yunsa, me përkujtu Zotin dhe mos me harru Allahun asnjëherë, wa an yushkara fala yukfar, dhe me falëndru Allahun e mos me mohu të mirat e Zotit. Prandaj definicioni më i gjan i fjalës frik respekt ndaj Allahut është që të respektosh me vepra frikë respektin, me vepër të bajsh në dynjat, edhe të mos bajsh gjuna. E dyta, ta përkujtosh Allahun e mos ta harrosh Zotin, dhe e treta, të falendrosh Allahun e mos ti mohosh të mirat e Zotit. Prandaj, shumica e haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që kanë ardhur, do thotë me pas frikë Allahun është grada më e lartë e imanit, dhe kjo është kodi i ngritjes personalitetit. Kemi na lider dynjas, e ka ngrit personalitetin e ti me karrike, me fuqi, me pasuri, për Allahu e mposhtate. Allahu i poshtërson njerëzit që ngriten dhe formojnë
Në thojza personalitet të jashtëm, pamje të jashtëm, jo. Muslimani duhet me pas dert dhe gajle, me formua njerë personalitet, linkun me lidh vetë veten me të madhin Allah Azza wa Jall. Dhe me jetu, me ju nënshtru, ligjit Allahut Subhanahu. Pse e thojna këta? Selam. Se njerëzit mbas vdekjes, në qofë se donë më të përmend për të mirë, si që e përmendin bina pengamberin Allahut, edhe ka shumë njerëz që nuk janë musliman për e përmendin pengamberin sallallahu alaihi wasallam, për shka se ata burra kanë pas frikë respekt dhe personalitetin e tyre e kanë ngrit duke ju nënshtrua fjalëve të Allahut subhanahu wa taala. Kanë pyet njënin prej tabiinëve para momentit vdekjes dhe i kanë thonë: "Këshillom, thot çka të bëj? Çfarë këshille ki?" Fa qal: "Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun." Thot Allahu: "Inna Allaha ma'al ladhina taqaw." Allahu është me ata që kanë frikë respekt Zotin, wal ladhina hum muhsinun, ata që janë bamirës. Prandaj, njeriu që është bamirës, njeriu që ka frikë Allahun, me automatizëm është bamirës, e respekton fjalën e Allahut, hadithin e pejgamberit dhe i bën njerëzve të tjerë mirë. Po vazhdojna: "Ittaqila haythu ma kunt", ke frikë Allahun në çdo vend. Në çfarë dush pozicioni, je vet apo je me xhamat? Je para hoxhës asaj ose je me xhamat tjetër? Ti dush me pas frikë Allahun dhe mos më ndryshu. Një vëlla tash po më tregon, paska studiun prej lep i Tetovës, po më tregon se edhe emrin e ka ndryshu, ka shku me studiu ekonomi e paska ndryshu emrin Ali, paska pas frikë me do të thotë me prezantu emrin e vet. Do të thotë ai nuk ka personalitet edhe ka paraqit emrin e vet në Audhubillah sukur një maçedon Zorana ku ta dione. Pse? Se s'ka personalitet. Prandaj pejgamberi Allahut ku ka shku është prezentu dhe është paraqit dhe i ka thirr njerëzin dinin e Allahut. Un jam musliman dhe jam krenar që jam musliman, jo vetëm me emrin. Ai emrin ka frikë me prezentu. Ndoshta hiç s'ka pas musliman Allah kose shumë pak. Por njeriu që nuk ka mrenda smun me qitë edhe jashtë. Ai që ka mrenda ka krenari, izze, ka krenari dhe prezentimin e ti të muslimanlëkit e ban me bindje dhe me jekin se ajo është në hak dhe në vërtet. Kofse ti nuk prezentosh ai që je, atër ti dyshon në besimin tanë dhe në unin tanë. Prandaj porosia e par, ittaqila haythu ma kunt, me pas frikë Allahun, është kodi më i lartë i imanit, siç ka thënë Ibn Taymija, dhe është mbrojtje dhe ngritje e personalitetit tan që njerëz do të përmendim ty. Ne i përmendim shpesh herë xhallar të vjetër, që ka hangur për shembull një fetva 8 vjet burg, 10 vjet burg. Pse i përmendim? Se ata me personalitetin e tyre nuk kanë lëshu pein fetva. E sot për shkak të interesit vogël, për fat keq ka njerëz që japin fetva dhe lëshojnë, japin fetva dalaletit për shkak të mos personalitetit tyre. Dhe thonë hoxha na imponon koha. Ndinin e Allahut nuk ka ta imponon, s'ta imponon koha. Kushtet e imanit dihen, kushtet e islamit dihen, ka mesele i ihtilafia ato i vendosin kreu i ulemave. Do thot legjënat fetava dajme, për shkak ulemaja ose elitat fetare çka janë. Jo ti si të mtekët, më ia bë çefin rrethit ku jeton dhe me ndryshu ligjin e dinit Allahut Azza wa Jall. Pse e bën ti këtë? Pse ti nuk ke personalitet në dinin e Allahut. Do thotë, porosia e parë është ke frikë Allahun kudo që të jesh. Vazdojmë në pikën e dytë. Natyrshmëria e njerëzve është me bë gjina. Atëherë ti jeton për Allahun, i nënshtruam fjalëve të Allahut, po ti jeton edhe me njerëz. Dhe fjala e njeri është që njeriu gabon dhe haron. Atëherë masi gabon Rabbul Alamini ti ka qelë dyrt me kërku falje dhe istikfar, mirë. Ta ka qelë edhe një derë halama të mirë. Gjdo pun që e ban të mirë, ti ke ban vepra të këshia sot. Logarit e vetën, zavendsoj me një vepër të mirë, se vepra të mira i shlyn vepra të këshia. Prandaj, njeriu që ka ban pun të këshia, nuk mund me pas personalitet të lartë. Njeriu i cili është alkoholiqar, njeriu i cili mirët me pun të fliçta, njeriu i cili vjedh, njeriu i cili i ban zullum dhe padrejsi të tjerëve, ai nuk mund me ngrit personalitet. Po çka? Njeriu bamirës e ngrit personalitetin e tij. Prandaj ti me veprat e mira që i bën i fshin me automatizëm veprat e këqija. Me matematikë sa fshihen një vepër e keqe me bë, me rahmet të Allahut i njashkruhet. Por ndërsa një vepër të mirë me bë, sa të shkruan? 10 mira të shkruan. Prandaj ti llogarit e veten sot, sa veprat këqija ke bën dhe sa veprat mira. Cili është mesazhi i këtij hadithi pjesës së dytë? E para tregon raport me Allah, e dyta ti o njeri jeton me njerëz dhe me krijesa kemi bën zullum njerëzve. Kemi bën zullum krijesave, atëherë natyra e njerëzve nuk është e krijuar me bën zullum, po me bën mirë. Atëherë ban mirë. E kush kanë qenë bamirësi më i madh i njerëzimit? Ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam.
që Allahu e ka qenë rahmet. E na, cilën rrugë duhet me ndjek? Rrugën e liderit, ha? Rrugën e pejgamberit Allahut, ai i cili është mësues dhe edukator i njerëzimit deri në ditën e Kiametit, që nuk i del vlera e mësimeve të pejgamberit Allahut deri në ditën e Kiametit. Prandaj, ban mirë se veprat e mira ti shlyn veprat e këqija. Edhe kjo është elementi i dytë që ty të ban stabil në personalitetin islam ose si musliman, që ti me pas izze krenari në fejnë Allah subhanahu wa ta'ala. Ve khalikin nase bi khulukin hasen. Dhe e treta, banu i sjell shumë. Me pas moral. Pranda njëri u ka feja të sa ka moral. Pranda njëri i vrasht, njëri me dal pishina dhe pikoloseket nuk mund më kanë. Pranda ti si musliman që fse don't kesh personalitet fort në islam, atëherë pa tjetër dush me qenë rëgjul halluk, njëri i cili ke moral dhe sjellje të mirë. Kjo është në pikat shkurta porosia e hadithit pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Pranda në haxhetul veda pejgamberi Allahut ka thënë usike bit taqwa Allah, ju këshilloj me pas prej shumë porosive të shumta, një prej porosive kryesore në haxhetul veda, në haxhin lamtomijës së pejgamberit Allahut ka qenë ju këshilloj me pas frik, respekt Allahun, fa innahu ra'su amri kullu, se kjo është krye të çdo sendit. Prandaj njeriu, nëse nuk ka krye, çka i thojnë? Nuk ka kokë, i thojnë njeriu jo. Prandaj njeriu është njeri, muslimani është musliman ai i cili ka frikë respekt, e sa ka frikë respekt Allahun, çaq ka edhe fe Allahun subhanahu wa taala. Porosia e dytë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që transmeton an Yazid ibn Salama, e kanë pyet pejgamberin Allahu dhe i ka thonë: "O pejgamberi i Zotit, kam dëgjuar shumë hadithe prej teje, kam dëgjuar shumë sime prej teje, thotë e tregon se unë pe harroj të e mësu të parën, pe harroj këtë fundit, ose atë parën, pe harroj të e mësu hadithin e fundit, të regom, fa hadithni bi kelimitin të ku në gjemaa, ma shkurt një porosi pak ma përmledhse, mësëm qka të baj unë në dinin Allahot, subhanu wa ta'ala. I ka thonë, it tëqillaha fi ma ta'alam, ke friga Allah, na qka ki dije. Ka hadithe tjera, it tëqillaha më stëtat, ke friga Allahon, ma atë sa ki mundësi. Hadithi par, it tëqilla hajthu ma kund. Ndërsa krit formulat e para, ke frigë respekt Zotin, atë sa ki dije. Ke frigë Allahun, në gjdo vend që je. Ke frigë Allahun, ma atë sa ki mundësi. Atër, se cili du të mi dhonë logari dhe dvetit, ti, sa ki dije dhe a ki frigë Allahun, ma atë sa ki dije. Ti, Allahun a ke frigë njësaj, sukur kur t'jesh me hoqë dhe me gjemat, dhe kur t'jesh vetë, ti, a ke frikë Allahun vazhdimisht edhe në të mira dhe në të këqija, apo kur ti je në këqija ke frikë Allahun, kur ti je në të mira haron Zotin? Prandaj këto tre formula të haditheve të pejgamberit Allahut, muslimani duhet me pas frikë vazhdimisht atë sa ka dije, atë sa ka mundësi dhe në çdo kohë. Prandaj në këtë hadith, ittaqillaha fi ma ta'lam, me pas frikë Allahun me atë sa ke dije, bi idhnillah Allah azza wa jall, do thotë me rahmetin e ti do t'i falë gjuna dhe të të fut në gjennetet Allah subhanahu wa ta'ala. Kam përmend ulemaja se si mbrohet personaliteti i muslimanit, se sot muslimant një shtres e madhe muslimanve, duke marë, duke ndëgjua dhe lajmet, edhe media duke i pa, muslimant vazhdimisht në nëshmu, muslimant pehumbin personalitetin e tyre. Vallahi, duke fillu prej në lindje, derin përëndim, ku jetojnë muslimant? Sebepi kryesor është i mos praktikimit dhe mos vedia e këti hadithit që e përmenëm. Raporti me Allah së është në regull, raporti me insan nuk është në regull, raporti me moral dhe me sjellje të mirë nuk është në regull. Prandaj, unë i përmenda jo rasisht, edhe mas vdekjes ku shdonë mu përmend për të mirë, edhe personaliteti i tyre për të mirë, është ata që i kanë të praktikum këtë formul të hadithit Rasulullahit sallallahu aleyhi ve sellem. Kër njerës nuk kanë frigë Allahun dhe mendojnë me 250 tonë, ari, kanë me sundu dynjan dhe kanë me metë tanë jetën, Allahu i pashtërson edhe në dynjatë. Ata që mendojnë me ushtri, me rujtë vetë vetën, në qovë se nuk e kanë ushtrinë e të madhit Allah, zëvogjelë, së kur pengamberi Allah në luftën e bedrit, kanë dështu. Prandaj, ushtria ma e fort është ushtria Allah, të me laqet, më trujt, është ma mirë se sa njerëzit. Se ti mund është me bo zullum dhe me pas ushtri, për Allah e më poshtë edhe ty edhe ushtrien. Ka poshtru Allahu për andori, Persi dhe Bizant, poshtërson edhe sot. Prandaj, ti si musliman, lidhe linkun e ngusht me të madhin Allah, frikë respekt. Prandaj, porosi për mu dhe për çdo kan musliman që jetojnë në rruzullin toksor. E para, lufto gjithmonë
që të jesh në knatësien e Allahut Azza wa Xal. Çdo punë që ta bënsh, shijo knatësi, nëse nuk shijon knatësi dhe një llogari. Allahu a është i kënaqur me këtë vepër, me këtë fjalë, me këtë këshill, me këtë ndëgjim, me këtë punë, me këtë ziaret, me këtë vizitë i smuti, me këtë prezantim në xhenazë, me këtë prezantim në ligjërat, me këtë prezantim në varrim të muslimanëve, a? Me këtë sabër dhe poshtrim që dikush mundohet ty, për shembull, më të nënçmu se ti je musliman dhe je prapambetur. Në qovë se ti nuk e ban këtë pytje, a thu val, Allahu është i knaqët me muë, atëre ke gabu. Prandaj, kush don me pas personalitet fort vazhdimisht, mas këti hadithit, porosia e parë vjen, lufta gjithmonë që t'jesh në knaqësinë e Zotit. A thu val, Allahu është i knaqët me këtë punaj po, është, bane, Allahu nuk është i knaqët, pengameri nuk është i knaqët, me laqët nuk janë të knaqët, njerëzit nuk janë të knaqët, ta dish, mëse ban se do të përfundosh i poshtërum edhe në dynjë edhe në ahiret. A kush jeton duke e nderu fjalën e Allahut pejgamberin dhe llogaritë se Allahu është i kënaqur me ta radiallahu anhum wa raduan. Allahu ishte i kënaqur me ata, por edhe ata të kënaqur me Allahun. Pse? Sa ato e praktikonin hadithin më herët që e citum dhe ato vazhdimisht i kanë llogarit meselet se Allahu kur e ka bën ndonjë vepër, a është i kënaqur apo nuk është i kënaqur. Edhe në qofë se njëriju nuk e ka këtë formulë me vetë vete, ta dini se do të pështërsohet dhe do të nënçmohet vazhdimisht. Wala tehinu, wala tahzanu, wa antum al-a'la wa in kuntum mu'minin. Mosu mërzit, mosu dëshpëro, jemi mbi gjithë tjerët me një kush në qofë se je musliman, ke frikë Zotin. A? Në qofë se Allahu është i kënaqur dhe je i kënaqur ti me Allahun, garant i nënshtrohesh fjalëve të Allahut edhe Allahu ka mëkon i kënaqur dhe me rahmetin e tij do të fut në xhenetet e tij. E dyta, Allahu është i kënaqët edhe veprat bëhen për Allah. Do të duhet me kujtu sinceritetin për gjithmonë. Vazhdimisht kemi folë, hoqë, shpesh bepe o gjallarve për ndëgjojnë sinceritetin. Ka shumë punë që bëhen në mënt islamit. Ka shumë punë që bëhen në mënt Allahot. Më brënda kohës prishet njeti. Si? Vinë, thojnë se filani kishtë edhe në 220.000 euro për gjami. Amo 20 vjetë me ndonë se gjamia është pronë e ti. E kur delte Allah, qka kam i thonë Allahot? O Allahun këtë gjami për ty e kam drejtë. Allah kam i thonë, po amo pak, or tak kebo. Pse? Se ke morë hisetin në të mesele. Atë unin e vetë e ka qitë, qëve? Startin e ka për Allah. Në mërënda kohës shejtani dhe insani për rreth, ja kanë prish njetin, kuptim të hadithit ka ardhë, ta shumë kujtohë teksti, se Allahu nuk e pranon atë vepër që pak për Allah, pak për insan. Ja për Allah, ja për insan. Nuk ka dy. Unë e pjanisi me falë namazin, pak për Allah, pak për insan. Nuk pranohet ki namaz. Kulin në salati wa nusuki wa mahjaja wa memati lillahi rabbil alemin, la sharikele. Thua jo Muhammed se kurbani, namazi, jeta dhe vdekja tjenë për Allahun i cili është i pashoq, do të e baj veç për Allah. Amo pak për Allah, pak për insan. Pak t'ja baj qefin dykujt, pak Allah, jo zman. Shëve? 250.000 euro ka dhënë për xhami, por nuk ka qef me lanë pushtetin ose përgjësin se xhamia është pronë e ti. O burë, xhamia është vakf i muslimanëve që do të më shfizu. Mëse gjekë se vapin atë shka e këndrejsh. Ose edhe ndo një pun tjetër, pa mërë parasysh. Përndaj, me rëndësi është, kush donë me rujt personalitetin e ti, përveç tre formulave të hadithit, edhe është i knaqët Allahu me ta, duhet për më koni knaqët Allahu vazhdimisht mësë me hum, me vazhdu e shmëri, me kontinuitet, duhet mi bo dhe prat me sinceritet vetëm për Allah, e jo, pak për Allah, pak për insan. Allahu në rujt pishirë, këtja rabel alemin. E treta, me mësu librin Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuk ka sen që e ngrit njerion dhe e ngrit personalitetin njerion se sa libri Allahu të Kurani edhe hadithi pengamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse? Se Kurani të mësën me jetu pastër me personalitet lartë që ta mbron vetën e mbron personalitetin tanë familjen tënde dhe rrethin ku jeton. Me Kur'an ti i ban veti dritë dhe të tjerëve. Ai që ka mëson Kur'an ja mëson edhe të tjerëve. Nëpërmjet Kur'anit e njeh Allahun, nëpërmjet Kur'anit e njeh ibadetin, nëpërmjet Kur'anit e njeh obligimin tënd që ai ka i karshit tjerëve. Prandaj,
ti mëson çka dush, nuk njeh nga Kurani familiar, nga fjalët e Allahut diçka, atëherë ti s'mundesh me pas personalitet të lartë. Prandaj Allahu të poshtërson atë njerëz. Ka shumë njerëz për fat keq, lexojnë ka 100, 200, 300 faqe në ditë, nuk ka kohë një faqe ose dy librin e Zotit. Libri i zbritur prej qielli. Ka kohë me lexu romana të ndryshëm, me karaktere ndoshta edhe dallash, ka kanë kuptime të këqija, e nuk ke sabër, a? Ose nuk ke dhunti me marrë me lexu librin e Zotit. Prandaj nuk ka personalitet ai i cili nuk ka lidhje me librin e Zotit. Është i poshtrum ai i cili nuk ka kontakt me librin e Allahut. Hoxh di arabisht, shqip graj, lexo. Kryesoria, po kemi mësu, duhet të mësuat sure. Duhet të mësu bile mas pak ti gjuzin amme. Ti kur ke mundësi me lexu ka 1000 edhe 10000 edhe kuta dyun e faqe, atëherë mësoje veten që të lexosh nga libri i Allahut dhe të mësosh diçka përmendsh, edhe ta kuptosh kuptimin e fjalëve të Allahut, se kjo është dritë. Ka përmend Ebu Dherri transmeton se i thash pejgamberit Allahut i ka thonë, këshilla mo pejgamberi Zotit i ka thonë ke frikë Zotin se ajo është gjëja kryesore. E pastaj çka i ka thonë, e tha qetërsen o pejgamber përveç frikës në Allah, thot lexo shumë Kur'an sepse ajo është nur në tokë, është dritë që të ban në tokë dhe krenari për ty në qiell. Shive? I ka thonë që shumë këshilla të ndryshëm kanë thonë, i kanë thonë pejgamberit sahab të ndryshëm, këshillom, dikujt i ka thonë këtë hadith, dikujt atë hadith, në këtë formë Ebu Dherrit i ka thonë këshillom o pejgamberi Allahut, ka thonë ke frik Allahut se ajo është sendi kryesor, e dyta thotë lexo je shumë Kur'anin sepse ajo është nur, është dritë në tokë dhe krenari në qiell. Prandaj njeriu me Kur'an e ndriçon shpirtin e tij, e ndriçon dhe të tjetrin duke i lexuar dhe duke i sharu nga fjalët e Allahut. Prandaj wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifa. Edhe ne prej këtij Kur'anit kemi zbrit ilaç. Prandaj Kur'ani nuk e ka emër, ka shumë emra. Prandaj ai që lexon Kur'an e ka shëruar shpirtin e tij. Kur'ani është dritë dhe nur. Prandaj Allah azza wa jalla ka përmend se Kur'ani e ndriçon zemrën e njerëzve, ha? Pse me dritën e Rabbul Aleminit, me fjalët e Allahut e ndriçon zemrën tonë. Hudal lil muttaqin. Që Kur'ani është udhërrëfyes për njerëzit e devotshëm, hidaya wa nur, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur. Shumë njerëz i kanë nxjerr prej territ kur bota u kanë errësuar, i ka qitë në dritë. Dhe shumë njerëz në shekullin 21, në botën e kufrit dhe shirkut, në mesin e kishave jeton, Rabbul Alemini don dhe ja çel zemrën me çka? Me lexim të Kur'anit e pranon Islam dhe në mesin e kishave ban davet. Është një musliman që ka pranu fejen, vëllahi, veç pritet dita ditës me angur qytek edhe në nënçmime të mdhaja ka, por aj ka izzen, mi disa tinës ban davet. Plak, 70 vjeqar. Ka dashtë Allah e ka pranu islamin, nuk ndale të ban davet. Kjo është musliman, harron me lexu Kur'an, harron mi thonë vëllahot se Kur'ani është dritë edhe, pse? Se definitiv, aj ashtu mendu se kjo Kur'an është kur të mdes babat, jetë lexoj një jasin edhe ubitis ma abeti. Kjo është gabim. Prandaj, ky Kur'an ta ngrit personalitetin tën, është bushra, in hadha al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Ky Kur'an të udhëzon në atë çka është më e fortë. Prandaj, linku me Kur'an dhe këto hadithe, këto ajete që e përmendëm, janë dritë që ta mbrojnë ty personalitetin tënd. Jep i rëndësi dijes për fenë Allah, që ka libër, që ka lidhje me librin e Zotit. Do thotë, këtu porosia e parë është me mësu librin e Allahut, mund si shpërmendsh. Ski mund si e mëson një gjuz, dy gjuza, tre gjuza. Mesela tjetër për me ngrit personalitetin tanë në Islam, është me mësu me pas dije rrëth qështjes akides. Rrëth qështjes shirkut për mu largu prej shirkut. A dini sa shirkijate i bajnë njerëzimi muslimant? A nuk jënë dvedishëm për shirkun që e bajnë? Shumë ka shirkiate që i bajnë musliman, anë që të rënonë i bajnë i badet Allahot. Pse? Se nuk ka dije. Prandaj, shumica ajeteve që kanë ardhë, madhëroja Allahun, minër ka thonë, wala të shriku bihi sheja. Minjerja ka bashkan gjitë, se ka njerë që e madhërojnë Allahun, për të njëjtën në kohë i bajnë edhe shirkë Zotit. Allah ka thonë, ja ju helledhine amenu, oje që kini besu, aminu billa, besoni, për zdyti, amin. Pse ka përmen këtë? Dhe thotë, shumica ulemave thonë, yakinen me bindje që ti me njoft Allah ndryshosh me thon un besoj Allahin e vetëm, po të njëjtën kohë me vepra i bën shirk Zotit. Prandaj shirku është shirk i madh, shirk i vogël, shirk i mesëm, shirk hafi i mshehur. Prandaj muslimani i cili ka dije i largohet shirkjateve. Muslimani i cili ka frik, ka dije hala më shumë thellë ndinin Allah, ka frik respekt hala më shumë Zotin dhe i largohet edhe harameve të ndryshme, edhe të mëdhajve, edhe të voglave, edhe kitjunave. Prandaj
mi do të mi dhën rëndësi dijes për fejen e Allahut subhanahu wa taala për ta madhruar Allahun ashtu siç meriton Allahu subhanahu wa taala. Kristo mesela në fillim të ligjëratës thash se formimi i personalitetit në Islam bëhet nga brenda, jo nga jashtë. Ata që kanë mundu pi për jashtë, mjan vesh vetit dëshmin katë fejes, ato binë shumë shpesht. Shumë shpejt binë. Prandaj shumë është me rëndësi personalitetin tënë të Islamit, çështjet e imanit, çështjet e Kuranit, edhe hadithet e pejgamberit, mi pas ngulit në zemër. Prandaj do të mi dhonë në rëndësi zemrës së shëndosh dhe shërimit të saj vazhdimisht me këto porosi deri këtu shka i përmenë. Sot shumica e njerëzve harxojnë shumë barna. Edhe një prej bizneseve më të mëdha në dynjë është shërimi, çka i barnave. Një ditë tu e përmend disa tregtarëve, thash garant a ki i pash Zotin, për i Zot Zoti trego, a ki hapa në xhep, tha vallahi billahi hoç kam bom i qiti. A pa urina, a i qetri leksiliuma, a i qetri për sheqer, a i qetri për... Pse? A i dini? Për shkak se zemra që nuk madhron Allahun ashtu si që meriton në smuë dhe stresavët, bëhet e stresume. E la bi dhikri lahi të të mejnë në lëkullub. Zemrat e besimtarve që cohen me dhikr, me ibadet, me istikfar, duke njoftë Allahun. Kur na nuk japim më rëndësi bazës kryesore në trupin ta në zemrës, me rujt zemrën ta ndë me ibadet të Allahut, me dhikr, me istikfar dhe me ibadetet të ndryshem, atër kime marë hapa pjanësh. Kush prej neve lexon Kur'an kur të smuhet? Ka temperatur hujum miner paracetamol. Sa e përdorim na leximin e Kur'anit ndaj fëmijëve ton, sa e përdorim ndaj familjes ton, po edhe ndaj vetvetit, për këtë Kur'an që Allahu ka garantuar që është shërim. Shumica e njerëzve më shumë nuk thonë se s'bën me përdor hapa, larg saj. Duhet me përdor, të ka dhënë terapi doktori, okay. Po jo mi dhënë rëndësi dhe prioritet vazhdimisht, se çka thot doktori mi market edhe më harru. Prandaj një çështje para kësaj, një shërim tjetër, është shërimi i zemrës bëhet me ibadet në rrugt të Allahut, me sinqeritet dhe me këto elemente që ka i përmenëm deri tash. Prandaj smundja më e rëndë është smundja e zemrës, personaliteti me zemër smund do thotë nuk ruhet, por ruhet me zemër shnosh. Prandaj ai që ka pas zemër, pse ja pastroi pejgamberit Allahu, Allahu azza wa jall zemrën? Pse ishte pejgamber? Edhe pastaj çka na ka porosit neve dhe na ka tregu se si pastrohet zemra. Pastrohet zemra duke bëj ibadet, duke bëj istikfar, duke bëj dua, duke bëj vepra të mira dhe këtë këto porosit që ka i përmenen deri tash. Prandaj, shumë është më rëndësi njeriu me ju kthy zemrës së vet, me shëru zemrën e vet me këtë rrugë istikfar. Hoç, konkret me një porosi tjetër, po. Personaliteti i njeriu. Njeriu ka personalitet lart dhe të fortë dhe të mirë, aq sa ka lidhje me xhamin. Pse përmendim xhamin? Se xhamia është vend ku është pastrim, ku pastrohet zemra edhe shpirti i njerëzve. Kështu ka thënë Allahu në Kur'an. Ju tahiru, me pastrua. Prandaj, ti, alaykum salam, ti që donë me pas zemrën e pastër e nuk ke lidhje me xhami, ta dish që zemra jote nuk është e pastër dhe rahatshme, por zemra jote është e smut. Edhe kush donë me pas personalitet të mirë dhe të lartë, jon ata burra që kanë fal namazin dhe e falin namazin me xhamat në xhami. Përveç ato që kanë arsye se kanë xhamin gat, nuk e ndëgjojnë ezanin, janë shumë larg. Po dhajsha është larg, do të më mundu që mu kanë më afër vllaznive tyre. Pse? Se në xhami forcohet imani, ruhet zemra më shumë, shpirti është më afër dhe më i pastër. Prandaj shpejton në xhami para ezanit se e ndërton dhe e ngrit personalitetin tan te Rabbul Alamin. Prandaj ngritja e njeriu nuk është ngritja e njeriu, po është njeriu tek Allahu Azza wa Jall. E ai që ka ngritet te Allahu, Allahu nuk e mposht te njerzit, ka më ngrit edhe në dynjë. E pasej da ka mundsi mu ngrit njeriu? Pa namaz me xhamat, a ngritet njeriu? Nuk ngritet. Prandaj një ulemaja kanë përmend një prej elementeve që e ngrit personalitetin e njeriut në islam, është linku ose lidhja e ti, do të thotë me xhami dhe me fal namazin e rregullt me xhami. Kam përmendur ulemaja dhe disa elemente tjera, me dhën sadaka çdo ditë. Jo në javë, jo në muaj, çdo ditë shpreh 10 dinar, 50, 100, sa ki mundsi. Pse? Se sadakaja s'pari herë e largon hidhrimin e Allahut. Tregon bujarin dhe zemërgjënsien tënde.
Prandaj njeri me personalitet e përmendim se Rasul Uthmani radiallahu anhu ka fitu gjennetin me pasuri. E cici e gjennetli nuk shkon. Koprac, bëkhil, nuk shkon. Prandaj muslimani du të bukon zemërgjon. Bane shprehi ti matë sa ke mundësi. Nuk është në pytje sasia, o në pytje cilësia dhe njeti. Une gjdo dit kam i dhon 10 dinar, 20, 50, 100. Bane projekt, gjdo të gjimo kam i dhon 10 euro. Për hirë të Allah, të zëbëgjë. Projekt të ahireti, që kemi investu në ahiretin Allah. Kjo të mbron ty shpirtin dhe zemrë dhe personalitetin tënë. Prandaj, nuk ka send, ka thonë Rasulullah a.s. që e largon hidrimin e Zotit se sadakaja. Inë sadaka të të fjo gada bullah. Sadakaja e largon hidrimin e Zotit. Kush prej neve e ka këtë cilësi? Kush prej neve ka ba bernamiq, program që aj me dhonë sadaka për hirtë Allah, që Allah të mbron dhe të mbron personalitetin e ti? Prandaj, prej porosive me radhë, se si ruhet personalitetin në jetën e muslimanit ose në jetën e ti në islam, dhe të duke dhonë sadaka. Mesela tjetër që e kanë lanë një pjesë e njerëzve që kanë aktivitete dhe punë shumë. Kryrja e obligimeve familjare. Është një fjalë njeriu që ka nuk është për veti, nuk është as për ngjeti, për tjertë. Por njeriu me Kur'an, me fjalë të Allahut, thotë Allah në Kur'an, ruaje veten dhe familjen tënde. Një njeri i cili nuk e ruan veten dhe familjen e tij, mundohet kushtimisht për ta vetë vetveten, familjen e lënë errësirë, a nuk ka përgjegjësi para Zotit? Prandaj filani ish domaqin shumë i mirë valla. Pse? I kish shkollu djemt. Vallaj me djemt e tij po shkoi kën xhami. Vallaj me djemt e tij na mashallah po bën ka aktivitet dhe po punoj ke për hir Zotit. Vallaj filani po përkthej ke libra për hir të Allahut, a? Filani po bën ke kët kontribut atë kontribut. Filani si familje, filani me familjen e tij e ka ngajlin e dinit. E pse? Se ky njeri ka ngrit personalitetin e tij duke u kujdes për familjen e tij. Dikush duke u kujdes shumë për dynjan e tyre. Për dynjan e tyre të kujdes, e ka lënë familjen e tij për fat keq mazdore. A ka më dhënë llogari dhe përgjegjësi para Allahut subhanahu wa taala? O vllazni. Ma kish prunë një vla, një hejdi, Allah e ndërof një brëshur të vogël të një hoxhës madh të Riadit. Rasti një milionerit në Saudi, se si ka përfundu. Shkon një djalë i ri të një hoxhë prej hoxhallarëve të njohur që lezon Kur'an dhe i thot: "Babën e kemi pak të smut. A ka thot mundësi thot me ardh thot pak edhe mi lexu Kur'an?" Thot: "Kush është baba jot?" "Është filani, njeriu autoritativ, fytyr shumë i njohur." Thot: "U bitis ka me ardh." Në sa ora mbas namazit jacijes vjen, shkon e merr dhe çon te shtëpia kur hin mrena pallat, milioner, njeriu i pasur shumë. Tu hin mrenda djali i tij thot: "Po hoxh, kom haru, thot, për të regoj edhe diçka. Baba jem ka kancer në mushkërinj, para dy ditëve i ka dalë rezultati. Edhe ka kancer në gjak, edhe i ka ditë të caktume si pas diagnozës mjekut. E shpirë të jonë ndorë të Allahut vdekje, nuk është ndorë të njeriut. Tu hi ma mrena djali dytë, po dridhë dhe të thot, hoxhës o hoxhë, ma si të rego, thot, se baba nuk e din, baba e din që i ka ndezje të mushkërinjve. Hini mrenda, filloj mi lexu pak Kur'an, filloj mi bëna si hasë se jeta është me sprova, e filloj thot mi thonë që Allah të pas ka ndërru, të pas ka dhonë bereqet shumë, e të pas ka dhonë Allahu e vlad shumë, a janisi edhe puqan, janisi puqan shumë, sa që i tha hoxhë, djemë vetë vetë dil një jash për i dhomës. Kur dulin jash për i dhomës djemët, filloj hoxha pi lexon Kur'an dhe pi bëjnë nasihat, a i filloj po mërzitë të halama shumë. Thot hoxhë, ndalju, hoxhë, thot të një kam afer 50 vite, thot e bona plan, kur ti mbush i 60 vjetë, me këtë pasurinë teme, thot të ndreqi një gjami, e me këtë pasurinë teme, ti kam një 100 studenta ti stipendoj, e ti kam një 100 jetima ti jap kefale, do thot roga, mujore ti jap, e ta baj këtë projekt, atë projekt, thot po, peshof, thot, se Allahu nuk ashtu ma mundësu mi më rinjë 60. Nuk e ka ditë diagnozën. Filloj me qajt hala ma shumë, hoxha pi thot, pi fol, e ta shpja rotlon, pi thot, hoxha, o, vllaj dashën, Allahut pas ka ndëru shumë të mira këto projekte, në qofë se Allahut të tjep imër, kimi realizu, në qofë se nuk tjep imër, kam o ti plëcu djemë të tu. Filloj me qajt hala ma shumë. Tha hoxh, bol ma. Mbram, thot isha në agoni, kur une marsha terapien, hemoterapien. Edhe une më koti së kur gjumi fillun djemë të me da mirasin pasurien. Leqi fillun me da mirasin, pa nuk e dishin se si dahet mirasi. Si kanë ditë regullat e fejes, për ndarin e pasuris. Tu kanë unë gjallë,
halan shtrat vdekjes, ata fillun me da pasurien. Njani e mor filan në fabrikën, e tjetri filan hotelin, e tjetri filan qendrën tregtare, e kur më rinën të që ky pallat, e ndajten edhe vllazëllëkin se s'dishin kujna i bje, e filloj përçarja në mesin e tyre. E halama i keqë që ashkansht, halama i keqë që ashkansht, unë e thot tu kanë gjallë, këta e kanë da vllazëllëkin, e s'kan, nuk kanë gjasa me rregullu dhe mi plotsu ato kërkesa dhe idejat e mia. Prandaj nga ky rast që tregon ky hoxha, është edhe një meselë se njeriu lidhet me shumë pika që i kemi përmend. Do ta shfryzoj jetën tënde dhe familjen tënde duke i bërë terbie, duke ia mbjell imanin. Sa i burr ndoshta pjesërisht po ta mukon musliman, po ka menduar mas 60 vjetëve, po Allah nuk ta mundson mi bë 60 vjet. Allah nuk ta mundson mi bë 60 vjet. Allahu ndoshta nuk ta mundson, prandaj muslimani që donë me njëherë duhet me bë veprën, jo me lënë hapësirë se shejtani, ai çka thot mas 10 vjetëve ka me bë këtë punë, ai është i dështuar. Sot çka ki mundsi ban sot për sot, e nesër për nesër, mas nesër për mas nesër. Prandaj një prej elementeve, kujdesi për familjen tënde, për evladin tënd, ku anfusakum wa ahlikum nar, ruaje veten dhe familjen tënde nga zjarri i xhehenemit. A? E po ti mu kujdes, ai çka kujdeset për familjen e vet, çka thojnë? Filani shumë domaçena, filani ishte zotni musliman. Pa ai çka kujdeset, barbat ishte ai. Pse? Pa ai nuk ishte as për fëmijët e vet nuk ish. Prandaj muslimani duhet me rujt veten dhe familjen e tij nga zjarmi i xhehenemit. E çysh me rujt hoxh, mi ia mbjell imanin, mi ia mësu namazin, me marr me shoqërua në xhami, mi furnizu me halal dhe mi shoqërua ato vazhdimisht. Dëgjoni mirë, do thot me bë dua, mi bë terbie, mi thirr namaz dhe ibadet, edhe një mi furnizu me halal, se ndikimi i furnizimit me haram ndikon haram te fëmia dhe nuk ka mundsi. Allahu na bof pjatën veç a kujdesemi për vetë dhe për familjen tonë. Mos u ban kush don me pas ngritjen ose personalitet shnosh, nuk duhet mu kon hasedgji që ka lidhje me zemër. Prandaj hasedgji dhe personalitet stabil i ngritur te Allahu nuk ka mundsi. Prandaj smundje prej smundjeve mas kryenalsijes, mas kibrit, nuk ka smundje më të madhe se sa smundja hasedgji, do të mu kon hasedgji. Prandaj gëzoti me gëzimin që gëzohen muslimanët dhe që Allahu ja u ka dhënë atënve, se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, al hasadu jalozia i ham punë të mira, sukur zjarmi që e diek drun. Prandaj ti mos u ban xheloz, po banu zemërxhan dhe kënaqu me gëzimin që gëzojnë vllaznitë tu. Përfiton nga gabimet e të tjerëve, mos zgabo. Po dikush ka gabu, mos shko dhe ti me gabu. Po ai ka gabu, gabim kushtimisht po them të madh, unë kam pak më të vogël. Jo. Nëse ai ka gabu, ti largoju gabimeve të tjerë dhe gabimet e tjera mësoju. Mos po hoq, po unë kam gabu, jo, njeri edhe në gabimet veta mësoj dhe, po s'du të me vazhdu, po du të me bë tobe, istighfar dhe me përmisu vetë vetën. Prandaj, personaliteti shnosh është ai njeri i cili mësohet në gabimet e të tjerve, gabimet e tjerve që kanë gabu, Allah ja falët, inshallah, gjithve, në veçanti muslimanve dhe neve, që du të me pas kujdes, më rujt për i gabimeve, se sa gabime ki, çashtu personalitetin e ki. Pak gabime, personalitetin më të lartë. Shumë gabime, vjen personaliteti më poshtë. Prandaj qaddim hamma falahm, mi dhon përparësi punëve sipas nevojës dhe ato që janë më të rëndësishme. Elusim Allahun azza wa xal, që neve dhe juve Allahu ta bën pe atyre që vazhdimisht na mundohemi me ngrit personalitetin ton duke qenë i kënaqt Allahu me ne, duke u kujdes për sinqeritetin ton, duke mësuar librin e Allahut në lexim çysh ka zbrit ashtu, duke u kujdes për leximin, për mësimin, mësim besimin dhe çështjet e akides në veçanti, mi dhon rëndësi zemrës dhe smundjeve të zemrës që më shëru zemrën ton, mi dhon rëndësi ibadetit që më kanë të lidh për xhamie, më dhon sadaka dhe mi kry obligimet tona karshi vetë dhe karshi familjes ton. Për me përfundu këtë mëxhlis, do të përmendmi edhe një element shumë më rëndësi. Shumë njerëz kanë kërkesa dhe drejtohen. Këto janë bazë që përmendëm me hadithin, fillim hadithin me tre porosi. Këto pika që ka i përmendëm deri tash janë porosi të ulemave. Kam përmend se njeriu që donë mukon personalitet lartë, thirrja e tij prej zemrës, prej gjuhës, edhe me vepra vazhdimisht duhet me thirrë o Allah. O Allah, pse? Se vazhdimisht ki nevoj me thirë Allahun tënd, vazhdimisht. Frimarja kur therë diçka, o Allah. Kur ki ndonjë dhimbje, o Allah, vazhdimisht. Kur ki nevoj, o Allah. Kur ki kriza, o Allah.
Por Allahun Azza wa Jall, këtë thirje që përmendet mas shumë ti të krejt njerëzimi, mas shumë ti emri Allah përmendet. Nuk ka fjalë më shumë se Allah. Por ban fjalë të ti dhe të unë sa herë përmendet emri Allah. Çka tha Nuhi a.s. Nuhi a.s. kur nuk ju përgjigjen njerëzit në besimin e pastër. Tha o Allah, o Zotim, birim është nga familja ime, premtimi jytë është i vërtet dhe ti e gjykas dhe më i drejti. E thiri, Allahun Azza wa Jall. Çka tha Yunus a.s. në barkin e peshki, tha o Allah, ha? Kërkoj falje, Rabbana, o Allah jem, Rabbana dhalemna anfusena, o ilam tagfirlena, o tërhamna lënekunenna min al-khasirin. O Allah, më nëzjerë nga kjo erësirë, se unë jam pre atyne që ka bona gabim. Rabbana dhalemna anfusena, i banëm padrejtësi i vetë vetit, o ilam tagfirlena, o tërhamna, e në qovë se nuk na falë dhe nuk na mëshiran, do të jemi për njerëzve të humbër. Prandaj du të me thirë Allahun vazhdimisht. O Allah, lutjet tona du të mi adrejtu vazhdimisht Allahut Azza wa Jall, i cili dëgjon dhe shef. I thanë pengamberit sallallahu alaihi wasallam, o i dërguar i Allahut, Allahu është afër, ti lutemi ati apo larg, ta thrasim ata. Allahu është afër apo larg? O i dha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Thuaj robërve se kur të kërkoj nga unë, thuaj se unë jam shumë afër. Në këtë hadith ka thënë pengamberi sallallahu alaihi wasallam, vërtet ju po lutni ata që dëgjon dhe është shumë afër. Do thotë Allahu shef dhe dëgjon, dhe Allah është shumë afër. Prandaj thirrjen o Allah duhet më thirr vazhdimisht, dhe lutjet tona që nën kupton, lutjet duhet më drejtu vetëm krijuesit ton, i cili është i pashoq Allahu subhanahu wa taala, që shef dhe dëgjon. Zotit ton i besojmë se ai është i fuqishëm dhe tek ai duhet më mbështet, dhe çdo sen është në dorën e tij. Dhe ai është që na kur ta thirrim o Allah, ai është në gjendje vazhdimisht më t'i plotësu kërkesat dhe nevojat e tua, dhe ti vazhdimisht ke nevojë për Allahun tënd. Prandaj ne kemi nevojë vazhdimisht me thon o Allah, na mëshiro dhe na udhëzon rrugën e hajrit. Prandaj Ejub alayhis salami ka qenë i semur, i ka thon Allahut o Allah. Prandaj ngritja pe elementeve për me përfundu këtë tubim është thirr vazhdimisht o Allah. Sa herë që thirrsh o Allah, ki mu afru të Allahu jot, ki me mbjell nga pem të gjennetit. Vazhdimisht, kur ta përmendsh fjallën Allah, ki mu afru Allahu dhe Allahu ta afron ty me rahmetin e ti. Saher që ki me harru Allahun. Ba një pytje vetit, saher e ka përmend Allahun sot? Dhe saher ke fol fjallë boshe dhe palidhje? Ja? Ndalo, saher sot ke bo kërkes për nevojat e tua ndaj krijesave, dhe saher ke thonë, o Allah. E prandaj Ejub a.s. kur ka qenë i smut, ju lutë Allahut, Allah ja pranoj lutjen. Ibrahim a.s. e hodhën në zjarë, erdhë me latë që i tha, kinë nevoj për ndim, thotë mjafton Allah, thiri o Allah. Jusuf a.s. u brengos dhe u provoku me fitnën e asaj gruës dhe u sprovu me burg. Ha? Qka tha? Thiri o Allah, Allahu a e lanë burg, jo. Allahu a e largoj pis provës ma të gruën, e largoj. Pse? Se Allahu i përgjigjet robit, i cili nga gjuha e pastër dhe nga zemra e pastër thir o Allah. Jakub a.s. e humbi Jusufin, djalin e ti, mas 90 viteve, si pas historianve, e ka gjetë djalin e ti, por shpresë nuk e ka hup të zoti asnjerë, vazhdimisht ka thonë o Allah. Muhammed Mustafa a.s. u maltretu dhe tha, o Allah, lutja ju pranu, edhe në luftën e Bedrit, edhe kundër mushrikëve, edhe në qlirimin e Mekës, edhe në luftën tjetra, do të vazhdimisht Allahu ja pranë lutjet. Musa alayhis salam i lut Allahut për ndihmë kundër Firaunit, i cili ishte zullumçari më i madh i njerëzimit. Allahu azza wa jall kanë bani e ndryshoi ligjin, kanunin e dynjas, i tha detit çelo. Dhe shka e shpëtoi Musa alayhis salam. Sulejmani alayhis salam lakmojnë të mirat e Zotit, i lut Allahut, Allahu ja pranoi atij. Zekeria alayhis salam i lut për fëmijë, Allahu ja pranoj. Ibrahim a.s. dhe Yunus a.s. dhe Isa a.s. krejt kanë bë lutje o Allah. Edhe Muhamedi a.s. dëgjoni me vëmendje, kërkoj shefatin, ndërmjetësimin për umetin e ti, e lutja Allahut ju pranu. E lusim Allahun azza wa jall që Allahut na mëson ne vazhdimisht thirrim o Allah, Allahut na mëshiron dhe të na udhëzon rrugën e ti, edhe ta me rahmetin e ti Allahut na ban nasib ta shijojna shefatin e pejgamberit në ditën kur të dalim para madhnisë Allahut, edhe thrasim vazhdimisht o Allah, të kemi frikë Allahun vazhdimisht, të bëjna vepra të mira vazhdimisht, edhe të jemi të sjellshëm dhe me moral. Allahun na mënsoft me thon o Allah dhe me vdek me dhon emanetin ton o Allah. E kulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum li sa'il muslimin fastaghfiruhu innahu at-tawwabur rahim wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.